Teksa, çmimi I shitlirjes së banesave dhe apartamenteve në Shkodër këtë vit ka psuar një rritje të ndjeshme, nuk po ndodhe njëjta gjë me lëshimin me qira. Agjentët imobiliar thonë se në Shkodër këtë vit ka patur një tendencë për lëshimin e shtëpive me qira nëpërmjet booking për të huajt. Për këtë sipas Armando Lohjes, ndihmë është bërë edhe aktivitetet e shumta që kishte në qytet gjatë verës, duke I ardhur në ndihmë turizmit. Pjesa e lëshimit me qira vërejt një lloj trendit përsa I përket raportit me për të punu me turizëm, për të punu me booking dhe me Airbnb. Nëse futemi në këtë faqe, vërejmë që shumë shtëpia, dhe thanë këtu është një thirrje edhe për, e themi edhe për pushtetin vendor, për jo se ka, dhe më thanë, diçka për të shërby këtyre, por thjesht për të zbukuru qytetin, për të bërë më të pastër qytetin, shpesh rastin për të falendëruar kryetarin e bashkisë, sepse ka bërë një punë të mirë vitin e kaluar në verë, dhe më thanë, t'ju dhanë qytetit një gjallëri edhe në funksion zhvillimit turizmit, tek këto shtëpia vërejt një lloj trendit, dhe më thanë, ka një rritje të madhe të shtëpive të cilat lëshohen për të hujt. Ka një diçka, shumë shtëpia lëshohen në këtë formë, sepse punojnë 3-4 mujt ose 5 mujt e verës, dhe këto njerës punojnë me një nivel tjetër, me një kostu më të lartë, me tarifa më të larta, dhe normalisht shtëpiat tujt janë I fije dhe ma, le themi, janë ma të dukun përsa I përket mirëmajtjes së shtëpis, janë për vinë të zonave të Europës, të cilët kanë këtë kulturën e mirëmajtjes, edhe tregu I lëshimit me qirat shtëpive të brendshme ka një lloj rritjet, por jo rritjet madhe, por një rritjet lehtë. Por tendenca është gjithmonë për të shkuar drejt këtyre shtëpive përsa I përket të tregut turizmit, pra me punu me turistat huj për të hujt. Për pjesën e cila lëshimin me qira e bën përvendësit, vërejt një rritje lehtë, thot Loja, por krahasuar me shitjet mbetet në trendin e viteve të shkuara, ndërsa për të huajt niveli që rasë është më I lartë, gjë e cila ka nëzitur 10 familje shkodrane që baneset e tyre t'i kthejnë në pritse për turistët, veçanërisht gjatë sezonit turistik.